Ishin një dekor i bukur i këtij botërori, por në fakt futbolli tregon që në fund mbeten ato skuadrat që gjithmonë kanë dhënë kuptim. Tashmë amerikanët dhe australianët kthehen në shtëpi me dinjitet, ndërsa Holanda me Argentinë do të përballen në fazën e 1/8-ave. Tani po që do të flasim për futbollin e vërtet. Mirëmëngjes nga unë Sabina Mete, jemi edhe për këtë ditë të diel me emisionin Sot në Botëror. Flasim për çka ndodh në Katar. Sot do të zbresin në fakt në fush dy nga pretendentet kryesore për të fituar trofeun Kupën e Botës, sigurisht. Megjithatë, për të matur forcat më pas, por si fillim duhet mendojnë për Polonin e Levan Lewandowski dhe më pas për një skuadër tjetër të vështirë siç është Senegali. Për këto dhe shumë të tjera do të flasim pikërisht në studion e Sot në Botëror me të ftuarit tanë shumë interesant. Mirëmëngjes sektori Drize, futbollisti i ekipit të Teutës, kënaqësi që jemi së bashku. Kënaqësi. Mirëmëngjes Ida Zavalani, gazetare, je në shtëpi, kështu që kënaqësi që jemi së bashku. Në këtë ditë me shi, menduam që të të kishim pikërisht këtu. Në studio dhe jo në teren. Faleminderit që menduat për mua, kënaqësi dhe për mua të jem këtu me ju. Faleminderit shumë. Tore, 12 javë tek ekipi i Teutës nuk kanë shkuar siç i prisnit. A ka më kohë për të korrigjuar si e sheh gjithçka shkurtimisht? Është vërtet. Ne kemi filluar si mos më keq këtë vit, po është duhet jemi realist për çka kemi bërë në fush, sidomos ne që luajmë aty dhe duhet jemi të përgjegjshëm për situatën që jemi, kështu që besoj se ka kohë. Ky pushimi besoj na ka bërë mirë edhe me ardhin e trajnerit të ri, besoj frymë re. Edhe duhet futemi me një marsh më shumë për të kthyer situatën favorin tonë. Pikërisht prisni që nga Edi Martini, duke qenë se ka qenë trajneri që solli edhe titullin e Durrës mbas shumë vitesh, do të ketë ndryshime, domethënë është ai trajneri që njeh me të vërtetë mentalitetin e kësaj skuadre për të kthyer tek rezultatet pozitive? Pa diskutim, profesori ka punuar rreth 2 sezone, 3 sezone aty edhe e njeh më mirë nga të gjithë situatën edhe e ka marrë ekipin në situata të ndryshme, jo si këtë radhë, besoj e ka punën pak më vështirë për vetë pikët edhe pozicionin ku jemi, po që ai është i duri dhe e di se ku pikon çatia asaj shtëpie. Në vërtet, nga data e rida kthehemi tek Botërori Katar 2022. Si ka qenë kjo eksperiencë për ty? Faleminderit për gjitha lidhjet direkte dhe atmosferën që na ke sjell nga terreni si fillim. Si ka qenë gjithasë? Po, vuajt se sa vjen këtë drejtim. Është përpos pjesës që po zhvillohet tani në dimër dhe duket sikur janë zbeur pak ato emocionet. Ky shiu i zbe emocionet. Pjesa tjetër po shkon mirë, aq më tepër tani në fazën e eliminimit direkt që duket sikur të gjitha ekipet e kanë atë presionin dhe trysnin. Bëhet fjalë për mos llogaritje më, nuk ka më kohë që ekipet të mendojnë për të ruajtur ato pikat e forta të tyre për mos i shfrytzuar gjatë ndeshjeve me ekipe të ashquajtura të vogla, sepse duket si një botror surprizash, megjithatë, se sa surpriza do të ketë dhe a do të vazhden të surpriza, mbetet për të parë tek ndeshjet në vijim. E vërtet. Në fakt, kur fitet për surpriza, të shkon mendja vetëm tek Gjermania. Po, për mua ka qenë një surprizë e veçantë pjesa e mos marrjes pjesë italisë me me tifozë me italianin, da. Okay. Edhe ishte një surprizë e pakëndshme që pa nisur botërori. Sa shumë bashkëvuajtës na kanë ardhur në këtë studio me italianë. Po se duket sikur Shqipëria është e ndarë midis Italisë dhe Gjermanisë. Tani janë të dy bashk rrin konsumojnë një gotë vera se gështenja tani në këto temperaturat të ulta, si tifozët e gjermanisë ashtu dhe të italisë, por që nuk flitet vetëm për edhe ekipet e vogla, po surprizojnë. Edhe humbja e Argentinës në ndeshje në fillim ishte një surprizë, po me Arabinë Saudite. Duket që ekipet e vogla kanë punuar fort, duket që flitet tani më për një përgatitje atletike për fizikun që po tregojnë këto ekipe, sepse pavarësisht se themi që jemi në muajin dhjetor, por besoj edhe ti vetë ma konfirmon, futbolistët e konfirmojnë që janë në top form për sa i përket aspektit fizik në këtë periudhë, nuk janë ezauruar, nuk kanë përfunduar gjithë kampionatin për të treguar her pas here dhe lodhjen fizike, janë në një periudhë shumë të mirë për të treguar aspektin fizik. Dhe mendoj që këto ekipe të cilat ne i konsiderojmë si të vogla, duket që në genetikën e tyre e kanë aspektin fizik, përgatitjen, atletikën edhe pse jo për të dhënë një performancë shumë të mirë edhe në fushën e lojës. Tori, ti nuk na tregove më ke tifoz një? Unë jam tifoz me italianin. Sa u mendove? Fatkeqësisht. Jo, nga që të gjithë tu ishin kështu, doja të bëja. Nuk e kemi se kemi nuk doja të isha pjesë atyre që sapo tha ti që pas kanë. Tori që nuk është me italianin. Ne kemi lidhje të ngushtë. Do na bëj çudi nëse do thojë ndonjë ekip. Po tani jam tifoz në thonjza me Messin që të thyej ato
ato rekorde që ka për të fyere, t'i shtoj vetes, ato vitrinës edhe që ishi mungon, ai i shumë kërkuar nga anë e tij. Pas gjithë këtyre surprizave tori, mendon tani se botërori ka marrë atë formën e vet reale? Po, besoj se tani u shpalos se gjithë kjo forca e çdo skuadre dhe pjesa e llogarive që ishte pak jo e bukur për t'u parë, realisht jo e bukur për t'u parë nga ekipet e mëdhaja, si Spanja. Sa ti u kanë betur të gjithë dhe normalisht, edhe besoj se tani e din të gjithë se kë kanë kundështar për ball, edhe i mbajnë llogarit me njëri tjetrin, edhe është një ndeshje tek, kështu që duhet i japin maksimumin të gjitha skuadrës. Duke mbetur tek Spanja që jo vetëm mendimi yt, po i shumë njerëzve ka qenë që ka bërë llogarit. Okej, është mangur Brazilin, por në vazhdim është Franca ose Anglia. Kështu që prap llogarit nuk është se i ka të thjeshta. Po mirë, Brazili më mirë ta përballesh në fund sipas Spanjës sesa ta përballesh që tani të rrezikosh. Nuk ke pse rrezikon dy herë kur para ke Francën edhe Spanjën. Kështu që kjo ka qenë besoj ideja e llogarisë së Spanjës se llogari. Në fakt që pretendon të fitojë Kupën e Botës, nuk duhet të ketë frikë nga ato gjërat e të ecme këto llogari gjithsesi. Po është punë probabiliteti pasaj, kështu që edhe ata. Sektor ju nuk bën llogari asnjëherë në skuadër për shembull? Po, që normalisht futbolli ka filluar bën llogari, kështu që paktën në këto kompeticionet që ti ke ndeshje çdo 2 ditë, çdo 3 ditë, edhe duhet masësh forcat, edhe pjesën fizike, edhe rotacionin që bëjnë skuadrat gjatë sidomos ndeshjeve të fundit, pam që të gjitha skuadrat kishin bërë rotacion formacionin e tyre për të qenë sa më të freskë ndeshje direkt. Kështu që edhe Spanja kështu mendoi e ka logjikuar. Është mendimi i drejtë. Okej, do shkojmë në një lidhje Skype, tani jemi me Fabian Duron. Fabian, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë si jeti, shihemi pas shumë kohësh bashk. Ke ardhur nga një udhim që ke bërë në Dubai. Tani pyetja e parë është si është atmosfera atje për sa i përket botrorit, si ndiqej? Atmosfera ishte e bukur, kishte të mëdhenj gjithë andej me ekrane që ne ndisin botrorin dhe kishte shumë tifoz. Kishe shkuar për ndonjë përpushim apo të kishin ftuar për të bërë ato ekzibicionet e tua që në fakt janë shumë të bukura me topin? Jo, shkova thjesht përpushim. Se kësha vizitu kur Dubai në dhe tash për shkoj tash. Fabiana, trego si fillim me këpën tifo dhe si po të duket këj botëror? Këj botëror është me plot surpriza, se që këtë tifozi anglis. Tifozi anglis. Pse kjo zgjedhja? Se unë kam jetu në Angli 40 vjeç. Ake, shumë mirë. Edhe tifozi Chelsea, vazhdon t'jesht tifozi Chelsea, mendoj. Deri në vdekje. Okej, po mirë, si e shikon vazhdimsinë e Anglis, Fabian? Do t'ketë përballet vështira, tashmë është vetëm një shans. Mendoj se me Senegali nuk do jetë aq e lehtë sa mendohet, domethënë. Po që e shoh me që është botërori surprizave, mendoj që do bëj surprizë në Anglia dhe fitoj këtë botëror. Një botëror ndryshe, Fabian, në fakt janë eliminuar skuadra të mëdha, si po të duket. A do të ketë surpriza deri në fund? Sa herë që eliminohen skuadrat e mëdha, më bëhet qefi, sepse është më e thjeshtë për Anglinë. Po, më e thjeshtë, po pastaj do të ketë çik më të vështirë në vazhdim. Okej, Fabian, ka ndonjë lojtar të Anglisë që ti do ta veçoje? Në momentin ky lojtar Bellingham po shfaqet mirë, domethënë. Po që në Mason Mount, edhe pse është ka Chelsea, pëlqen si lojtar. Por më vjen shumë keq që Reece James nuk ndodhet. Për mua ai është lojtari kyç i kësaj skuadre. Megjithatë, për ty kush do të jenë në katër skuadrat gjysmë finaliste? Kë shikon? Mendoj që do jetë Anglia kundra Spanjës, gjysmëfinale, edhe nga krau tjetër besoj Brazil-Argentinë. Dhe në finale sipas teje shkon Anglia me Argentinë dhe kre trofeu në Anglia. Si po të duket, Fabian, këj botëror që është i pazakont, është në dimër, vjen ndryshe nga erët e tjera që e me mësuar? Në pletëm duket botëror me shumë tuar se tjerët. Për të gjithë besoj që është kështu. Ke patur ndonjë, tani në aspektin tënë të profesionit tënë, ke patur ndonjë ftesë shumë për të bërë ndonjë ekzibicion me topin nga klubet më dha? Jo, u bërë që të bërë në Katar para 2-3 muajsh, që nuk u bërë. Për arsye të? Po, nuk rëm dhe akord, më dhëmë, me këto. Oke, se mendoj që do t'ishtë një eksperiencë e paharuar edhe për ty. Ja, kam thirën që të bëja në hotel, më dhëmë, për fansat. Aha, jo, oke, sigurisht tani. Në regu, Fabian, e të falenderojmë shumë që ishe me ne dhe suksese. Suksese. Falimderi. Ndërkohë, ne vazhdojmë diskutimin këtu në studio. Ideja më trego pak të sa për shtypje të bëri Holanda e djeshme. Qëfar të bëri më tepër për shtypje nga kjo skuadër? Holanda, të them të drejtën, është një ekip që pritet, ka pritshmëritë të larta në këtë botëror.
Megjithatë, duke si ku ishte lënë në hije, flitet që për Hollandën e 2010-s, në zgaboj që ka patur, ka qenë në top formën e saj, dhe gjatë kësaj periudhe ka qenë më, nuk ka qenë më zbet, nuk ka qenë aq në fokus. Ndërsa dje tregoi tjetër frym, tjetër fytyrë, duke më këngulse, edhe shpesh herë edhe sulmi, por edhe mbrojtja ishin në bara spesh për dënë më të mirën e tyre në fush. Hector, si të duk kjo Holland, që të pres Amerikën dhe të alirë zotërimin e tyre tek, të zotërimin e topit tek ata, kjo nuk pritë në njerë? Po, e vërtet. Holanda dihet për lojën e saj, por faktikisht nuk duhet marë vetëm pjesa e Holandës, pasi duhet analizuar në tërsi ndeshja. Unë e kam parë Amerikën rastësisht, se kemi qenë ngarkuar nga stërvitja, rastësisht 2-3 ndeshje dhe ka një brez të jashtëzakonshëm me lojtarë që luajnë në nivele shumë të mira edhe i kanë minutat e plota. Dhe që nuk është se futbolli aty është kaq shumë i zhvilluar. Nuk i zhvilluar, po të gjithë, me sa mbaj mend, pothuajse 90% e skuadrës luante në Europë. Shumica në Europë luajnë tani. Edhe luajnë në top klube, kështu që fizikisht janë njëna skuadrat ishin, se ata ikën në shtëpi, kështu që ishin njëna skuadrat më të mira për mendimin tim, mesatare moshës ishte shumë e re, kishin shumë entuziazëm brenda, edhe besoj që Holanda gjithë këtyre ndeshjeve nuk ka treguar që supermaci, po që ka individualitete që mund ta zgjidhë ndeshjen siç e zgjidhën ndje, edhe si më thënë, me sforcon minimale bën detyrën e tyre. Megjithatë, për këtë sfidë unë do thoja që ndryshe nga këto ekipet e mëdha, të cilët zgjidhin që në fushën e lojës dhe vendosin figurat apo ikonat e tyre, që për mendimin tim janë në përfundim të ciklit të tyre për shumë nga emrat, Amerika zgjedh të aktivizojë lojtarë të rinj për treguar që ndoshta nuk mund të jesh triumfuese në këtë kompeticion, por sigurisht që je në investim për të bërë më të mirën tënde, për t'i dhënë mundësi dhe eksperiencën e duhur lojtarëve të rinj për të patur një të ardhme dhe më të sigurt. Hector, Van Gaal me atë bloku në dorë, ama ka thënë që edhe tre ndeshje dhe shpallemi kampion. Po, Van Gaal është ndërkohë strateg, si të duket. Van Gaal është unik në lojën e vet, kështu që me gjitha deklaratat jemi mësuar me deklarata të tilla nga ai vet, kudo që ka qenë trajner, ka bërë rolin e protagonistit me atë bllokun në dorë. Kështu që secili e shef si do vet situatën. Ai faktikisht ka një eksperiencë jashtëzakonshme. Edhe beson te skuadra e tij, pse jo? Të gjitha këto, po, pse mos ta provoj? Duket se nuk i bëjmë përshtypje këto emrat e përveçëm, por vazhdon me skemën e tim, ato që kanë kokë. Kështu që nuk i llogarit. Po, kjo është, unë mendoj se kjo është pjesë e tij, që nuk e ka të pashmangshme, kështu që mendon se ky është kshu mund të japi maksimumi skuadra, një mbrojtje të tillë, ka lider të jashtëzakonshëm në mbrojtje, ka mesfush shumë të mirë De Jong, Depay para ka cilësi, kështu që do vazhdoj kështu. Po, nga në tjetër, Amerika mendon se i ka hidhur bazat e forta për botërorin ardhshëm, se e përmendi që ka brezin e ri dhe shumë cilësor. Besoj që trajneri Amerikës e ka vetë zgjidhjen e tillë, kështu që ka futë të gjithë të rinjt, në kuptimin që t'i japi pak më shumë eksperiencë për botërorin e ardhshëm, edhe mendon që botërorin e ardhshëm do ta ketë grupin akoma edhe më të fortë, edhe me më shumë eksperiencë. Ida ishte mungesa e eksperiencës për amerikanët? Që ndikoj? Po, edhe eksperienca sigurisht që ka rolin e saj. Por, si që tham, ndoshta janë ata më të privilegjuarit që për kompeticionet e ardhshme të jenë edhe më favorit, me një eksperiencë edhe më të madhe, po sigurisht edhe me lojtarë më të freskët të cilët sa po kanë filluar ciklin e tyre dhe varet se si do tjetë e quria gjatë kësaj periudhe. Mendoj që edhe eksperienca sigurisht që ka rolin e saj, por mos harrojmë që Amerika nuk është se njihet për ndonjë vend me një futboll që ka bërë emër apo ka një CV. Po, ndërkohë botrorin tjetër do ta ndjekim në Amerikë, kështu që. Por që sigurisht investimi dhe kontributi që po bëjnë dhe puna e tyre do të flasi për vazhdimin. Hector, ti se ke pak Argentinën, se tani me që nuk është Italia, dole ande nga Argentina. Tani Messi është i padiskutueshëm, por Lautaro Martinez duket që do të përfundojë në stol, ndërsa Dybala as nuk dihet fare se ku është. Nuk e kuptoj pse Dybala nuk luan, ndoshta çështje rotacioni, besoj që duhet ishte bërë ose duhet. Ka ardhur i dëmtuar nga Roma. Ah, okay. Të informacion se kisha, mirë, po
Lautaro e filloi titular, mirë po Alvarez, lojtari City, ka bërë shumë mirë në ndeshjet që ishte futur si zvëncues, bëri gol ndeshjen e kaluar, bëri gol të edhe po bëhet vendimtar, kështu që botërori janë shumë pak ndeshje, do t'i kapësh maksimumi lojtarve që janë më shumë në formë dhe që japin më shumë për momentin. Pastaj Messi është Messi, Argentina filloi keq në Arabin, siç dihet, filloi duke u rritur me një progres shumë të mirë, edhe dy ndeshjet e fundit i ka bërë shumë të mira, ka zotruar topin, ka treguar çdo gjë që është gati për botëror dhe për ndeshjet më të mëdha. Domethënë janë të varur nga Messi, sepse në rast se lart shoft hipotetikisht Messi dëmtohet ose ndodh diçka, atë Lautaro Martinez, Lautaro nuk është, ndërkohë Dybala nuk është. Si e shikon pasaj, nuk është ndonjë abi e madhe që ti jesh i varur nga Messi, kush do të dhonte që ti jesh në skuadër i varur nga Messi. Duke qenë se tani është çdo gjë shumë e vështirë. Shpresojmë që Messi të mos i ndodhi gjë deri në fund të kësaj, që të jetë 100% në formën e tij maksimale. 789 gola në karrierë në total për Messin. Shifra të jashtëzakonshme për jo vetëm ky, po edhe Ronaldo, kemi parë këto 15 vitet e fundit, mendoj në mendimin im personal është që do duhet shumë kohë që t'i vi prap njerëz të tillë me statistika të tilla, me vendosmëri të tillë, sepse nuk është e lehtë që ti jesh në të tilla nivele dhe të kesh të njëjtin fokus vit për vit, duke mbyll sezonin me shumë gola, duke luajtur ndeshje kombëtare, Champions, kampionate, kështu që duhet sfiduar çdo gjë, domethënë. Ida, si të zhdukur kjo Argentinë që era erës shkëlqen, por nga anë tjetër edhe erë të tjera ka pasur vështirësi? Mirë, ka momente pavarësisht kundërshtarit që ka përballë, edhe vetë lojtarët nuk mund të jenë gjithmonë në ditën e tyre më të mirë. Dhe ndoshta ishte një surprizë, ndoshta ishte një rastësi, apo fati i Argentinës në ndeshjen e parë që nuk e nisi mbarë edhe ashtu si duhej, megjithatë po tregon një lojë të mirë, sigurisht që të gjithë tifozët idhullin kryesor kanë Messin. Pa i hequr meritat asnjë lojtari tjetër. Megjithatë duket sikur Messi vazhdon të bëjë atë konkursin me Ronaldo, kush do të jetë djali rekordeve, kush janë pritshmëritë më të larta dhe cila pritshmëri do rriten, po lufta mes tyre. Megjithatë mendoj që çdo botëror, çdo europian dhe çdo ndeshje për ta është një sfidë e cila pavarësisht se arrin të kapi objektivin, është fiks shpreha që Oreksi vjen duke ngrënë. Dhe ata sa më shumë gola shënojnë, aq më shumë rekorde dëshirojnë të vendosin prapë për të qenë ata triumfues në fund. Megjithatë është parë një Argentinë e bukur dhe gati për të vazhduar botërorin ashtu siç i ka hije me ato emocionet e forta. E shek deri në finale? Në finale për mendimin tim unë shoh Anglinë deri diku, edhe Brazilin si dy ekipe shumë favorite. Megjithatë, te pjesa e gjysmëfinaleve besoj që është e sigurt që do të jetë. Pastaj eliminohet. Këto janë emrat, se po njëtë vi përdall. Okej, Hektora, Argentina do të jetë me Holandën. Po unë mendoj që Argentina e ka pak më vështirë vetë nga futbolli latin që ata duan lumen topin, e ka më vështirë me këto ekipet që janë më mbyllen më shumë mbrapa. Janë më shumë fizike se sa me Hollandë. Hollanda është një ekip që ka qejf të luaj futbol vetë, të tregoj veten edhe të lë më shumë hapësira, besoj. Përtej pjesës që të dyja skuadra do kenë ato individualitetet që i kanë, besoj që do jetë një ndeshje shumë e hapur, shumë e bukur, edhe besoj që Messi do të bëjë përsëri diferencën. Do të jetë një duel individësh? Po. Dueli individësh, por duket që janë të dyja ekipe të cilët pikën më të fort kanë më shumë sulmin se sa mbrojtjen. Megjithatë, ndonjëherë strategjia e lojës nuk është vetëm në sulm, por është në mbrojtje. Ndonjëherë fati favorizon atë që gabon më pak, që do thotë nëse nuk do arrish të kesh një mbrojtje më të mirë dhe vetëm të tentosh për të sulmuar, mund të jesh ai që penalizohesh. Mirë, kalojmë tek dita e sotme, do të zbresin kampionët në fushi në fush. Kemi një Francë-Poloni. Përballë Polonisë Lewandowskit, shihet Franca si favorite, por do ta ketë vërtet kaq të lehtë? Po, duke marrë shkas nga ndeshja e fundit e Polonisë, që bëri kundrejt Argentinës, më duk një skuadër apatike, që s'donte të bënte asnjë gjë, dorëzoi çdo gjë. Ndoshta ka qenë pjesa e llogarive në lidhjet me ndeshjen me Meksikën, se është shumë e vështirë që të luash me mendjen aty edhe duke e ditur që fatin tënde ka një skuadër ndoshta në dorë. Franca është pompuar pak si skuadra që do bëj e ka për detyrë ta fitoj.
është me të vërtet në shumë formë të mirë. Ndoshta është edhe presioni që vjen si kampion. Ka individualitete shumë të mira, Mbappe, kudo skuadra është, luan në blok, ka entuziazëm të jashtëzakonshëm. Mendoj që Franca edhe Brazili kanë treguar edhe nga ana, nga fryma e grupit, edhe nga entuziazmi, kanë treguar maksimumin top se si duhet ta nisësh një botëror. Argentina ka ardhur duke u rritur, po Franca do bëj detyrën sot, besoj. Nuk do ta ketë super let, nuk kanë ndeshje të leta në futboll, kështu e ka treguar ky botëror, po e ka treguar edhe kompeticionet e tjera gjatë gjithë këtyre viteve të fundit. Po që Franca në fund do bëj detyrën se ka individualitete, ka lojtar shumë të mirë. Mirë, ndjekim tani pikërisht një kronik që na flet për këtë sfidë dhe rikthehemi në studio për ta komentuar. Ida Mbappé është bërë i frikshëm, por Lewandowski është pak për Polonin? Nuk mund ta cilësojmë jo i mjaftueshëm, jo pak. Për mendimin tim, ka dhe Milik ndërkohë Polonia? Po. Megjithatë, duken më favorit. Franca duket më favorit. Unë jam me parimin që një lojtar mund të të fitoj ndeshjen, po nuk mund të të fitoj gjithë kampionatin, është grupi ai që bën diferencën. Dhe prandaj them që ndoshta nuk mund të jetë i mjaftueshëm, por pak jo. E këto kam përshtypjen është shumë e vështirë për Lewandowskin tek Polonia sesa për Messin tek Argentina. Kur flasim që për peshën e skuadrës. Pa diskutim. Lewandowski, besoj edhe ndeshjen e fundit që luajti kundër Argentinës, u pa që ishte shumë larg portës, ishte duke u mbrojtur gjatë gjithë kohës, mos raste bënte edhe me sfushori defensiv, nuk ishin asnjë lojtar në sulm. Është shumë e vështirë të jetë efikas ai vetë sepse nuk është afër zonës. Polonia është një ekip që mundohet të bëjë një qarkullim aty mbrapa, të mbrohet mirë edhe të dalin me një sulm ose kundër sulm të shpejtë, kështu që kjo nuk e favorizon fare Lewandowskin që t'i japi maksimumin e tij. Ndërsa Messi ka një skuadër që kanë karakter, kanë cilësi, dinë ta qarkullojnë mirë topin, dalin mirë edhe po ta shofësh sa herë që shkojnë edhe nga krahët, mundohen që të gjejnë Messin pikën e fundit pasimit edhe Messi të bëjë atë mrekullin me pasime vertikale ose me pasime diagonale për gjet Messin para 16 gjatë gjithë kohës. Kështu që Ida fliti gjithmonë për Messin, flasim gjithmonë për favoritët që siç është në sfidën sot me shihet Argentina, mund të bëjë Polonia një surprizë, a janë shanset? Sipas teje. Ndoshta nuk duhet të prononcohemi direkt sepse pavarësisht se i shohim favorit në letër, nuk na rezulton kështu në fushë. Por që nuk mund të jetë dhaqe lehtë, këtë e mendoj, që do të jetë një ndeshje me insistime nga të dy anët, edhe kjo besoj që do të ndodhi. Megjithatë, e tham, në letër Argentina shihet më favorite, por se çfarë do të kenë ato për të na surprizuar në fushë? Po ky botror na ka lënë edhe pa letra në shumicën e kohës, kështu që okay, përpara se të kaloj për të folur për sfidën Anglisë-Senegal, do të ndjekim 10 golat më të bukur të këtij botrori dhe do të shohim se kë kanë të preferuar dy të ftuarit. Jemi rikthyer sërish në studio. Tori, kush të pëlqeu më shumë nga këta gola? Po, ky i pari i këtij lojtari brazilian është kundër Serbisë, Richarlison. Jo vetëm për këtë, edhe për këtë, po jo vetëm për këtë, po dinamika e ekzekutimit, orientimi me portën, dihet që brazilianët to për këto janë maksimumi, po që një ekzekutim perfekt, koha, goditja, të gjitha. Ida? Sigurisht përderisa ishte në vend të parë, ai është cilësuar dhe si më i bukur. Megjithatë kur shikon këto gole realisht e kupton që të përmbledhur, e kupton që ky botror me të vërtet duron shumë emocion, duron spektakël sepse janë gola spektakolar dhe prandaj është kompeticion i veçantë për emocionet që duron dhe sigurisht edhe këtë lloj shfaqje, këtë show që ato din të bëjnë. Okej, okay, tani një sfidë si Anglisë-Senegal. Në fakt Senegalin kanë përshtypjen e kanë vlerësuar shumë në fillim, por duket që nuk është ashtu. Po. Nuk është ashtu. Vrapu, do të jetë një betejë luanësh, shkruanin sot media spanjolle të paktën se aty referohet. Për pjesës siç e përmenda, për pos pjesës së përgatitjes fizike të ekipit Senegali, që më duket që realisht janë në top formën e tyre, mendoj që dhe Anglia është në një presion shumë të madh, sepse vinë si nën kampion, dhe sigurisht që kanë edhe trysnin, edhe presionin, janë dhe emocionet, sepse është ndeshje direkte, por që kanë përballë dhe Senegalin, që duket që nuk është një kundërshtar i lehtë. Edhe mes gjithë këtyre dilemave, emocioneve, trysnisë, depresionit, sigurisht që ndonjëherë të duhet që të jesh shumë i qetë për t'i përballuar dhe për të mos bërë gabime. Prandaj mendoj që edhe Anglia nuk do ta ketë lehtë këtë sfidë.
Hector, si do që tjetë, Anglia përfaqëson Premier League-ën e tanishme, një super kampionat, më i kushtueshmi në botë, kështu që nuk ka si të mos konsiderohet edhe pretendente për të fituar titull. Pretendente pa diskutim që është në këtë sfidë, po mendoj se kjo sfidë në prizmin fizik do të jetë shumë e luftuar, çdo dy luftim do të jetë shumë e luftuar, kështu që në fund do ta bëj diferencën cilësia. Do të jetë kush vrapon më shumë? Po, është ajo pak kështu. GPS-e do të funksionojnë, kjo është e sigurt atë lojtarëve që do të thënë rekorde fizikisht. Po që në fund do të dali cilësia mbi pjesën fizike. Kështu që një episod do ta zgjidhë këtë ndeshje. Anglia është pak ekipi çuditshëm, vahet si e fillon ndeshjen. Ka ndeshje që fillon me një entuziazëm të jashtëzakonshëm, krijon 4-5 raste që 5 minuta e para, pastaj fiket pak, megjithatë besoj që do jetë vlerësimi maksimal, siç e thatë edhe ju, është pretendente, e ka këtë presion mbi supe dhe nuk i lejohet asnjë gabimi. Megjithatë, Ida, ata deri tani njihen si shpikës të futbollit edhe një trofeu që e kanë fituar 56 vite më parë dhe asgjë tjetër. Duket sikur e kanë dëshirën, e kanë të gjitha mundësitë në aspektin e teknikës edhe të grupit, por nuk e din se ku që dënë që nuk arrin do të shpallën triumfus. Me gjitha tonë, di them që ndë njëherë këto ekipet e mdhaja harrojnë ose e neglizhojnë kundërshtarin, edhe duke e parë si mos përfillje her pas here, duket sikur ajo është gjëja që i penalizon më shumë. Euforia dhe entuziazmin që këto ekipet e mëdha kanë kundrejt ekipeve të ashquajtura të vogla që për mendimin tim Senegali kurse si nuk mund të quhet i tillë, bën që ta humbasin sfidën. Megjithatë, se çfarë mund të ketë sot në këtë ndeshje mbetet për të parë, edhe pse më duket realisht një ndeshje shumë e fortë edhe që do të durojë shumë emocion. Hector, kur flasim për skuadra përgjithsisht të mëdha, shohim dhe duhet evidentojmë forcën nëpërmjet yjeve të tyre. Ndërkohë Senegali pa Manen, pa Mesin, le të them, Mesin e tyre, ndërkohë përsëri një kundërshtar shumë i fortë. Po është një skuadër që luan në grup, e di forcën e tyre, janë koshient për atë çka kanë, edhe japin maksimumin. E pash ndeshjen e fundit që ishin super të përqendruar, kështu që normalisht që ju mungon Mesi i tyre, do ishte shumë kollaj për pjesën ofensive, pjesën para do ishte shumë kollaj në qoftë se ai do ishte në fushë. Megjithatë, ata që janë nuk e kanë shumë problem, si më thënë që nuk është ai. Luajnë akoma më shumë në grup, sepse normalisht në qoftë se ti ke një yll në skuadër, është normale që do përqendrohej, po do përqendrohej e gjithë vëmendja tek ai, edhe mënyra si do dinin para, edhe si do sulmonin. Kështu që tani janë shumë të përqendruar, gjatë gjithë kohës fizikisht janë shumë mirë, duelet shumë të forta, edhe do japin maksimumin, do japin, kanë shumë entuziazëm brenda vetë. Unë do të thoja që në çdo sport, çdo ekip ka atë idullin edhe lojtarin kryesor i cili mundohet të mbajë gjithë peshën dhe ndonjëherë në mungesë nga eksperjenca personale, në mungesë të këtij liderit të ekipit, duket sikur të shuhen shpresat edhe sikur nuk do të shkojë ndeshja ashtu siç duhet, por jo gjithmonë funksionon kështu. Patjetër. Ka raste që në momentin që liderat e ekipit mungojnë apo lojtarët sniper i themi ne, bie ajo trysnia dhe presioni ndahet tek të gjithë lojtarët e ekipit. Bëni të gjithë lider. Syje, po, duket që çdo kush mbështet çdo njërin nga grupi dhe sikur trysnia, emocioni, presioni shpërndahet në mënyrë të barabartë dhe pastaj vendoset që çdo kush të bëj atë që di të bëj më mirë. Dhe për këtë arsye, psikologjike është shumë më mirë kjo gjë. Mendoj që është më mirë sepse çdo kush mbledh forcat për të patur më vetbesim, për të munduar për dhënë më të mirën e mundshme, sepse ndonjëherë neglizhojmë kur shihet ai lojtari kyç në fushë, neglizhon dhe tu nga vetja edhe mendon që ta pasosh tek lojtari kryesor. Ndërsa në raste të tilla nuk ndodhe një taj gjë. Megjithatë Angli, Senegal, ata po përgatiten edhe për 11 metërshat, po bën stërvitje. Ndjekim kronikën. Përkthyer sërish në studio, Tori, flasim për Angli, Senegal. Kush është vendi në Shqipëri që është më tepër ka më shumë tifoz të Anglisë? Është e ditur kjo kukës. Kukësi, mirë, shkojmë pikërisht në kukës dhe në aty në pret Junus Sallaçi, drejtori i RTS Kukësit dhe gazetar sportiv, njëkohësisht koleg. Përshëndetje Junus. Faleminderit për kohën që po ndan me ne. Mbarësi në këtë transmet. Takon shumë që po i bën Radio Televizionit Shqiptar eventit më të madh të futbollit botëror, siç është kampionati i tanishëm në Katar.
Faleminderit shumë, Jonu, si fillim na trego si po përjetohet aty në Kukës, sepse ju jeni tifoz me Anglinë, këtë e dim, si po përjetohet ky botëror dhe me kë jeti tifoz? Edhe unë nuk bëj përjashtime. Po sigurisht. Kërca më e madhe kuksian dhe pavarësisht admiroj dhe Spanjën. Them që po përcillet me mjaft interes edhe për faktin se shumica e kuksianëve, sidomos brezi i ri në 20 vitet e fundit, pas lidhjeve të shumta që kanë me Anglinë për arsye të emigracionit, në mënyrë absolute janë tifoz të Anglisë pa mohuar dhe brezat e tjerë që kryesisht janë me Gjermaninë, ata që trashëgohen nga ish Gjermania perëndimore ku kishte yje të mëdha, por edhe Italia, Brazili, është një larmi e tifozërisë, por mbi zotron, sidomos të grup moshatare, por dhe prindit për hir të fëmijëve do bëhen me Anglinë, sepse Anglia kushin është një atdhe i dytë. E vërtet. Tashmë i ka lidhë marrëdhëniet, po themi, diplomatike me ishullin e tij. Po, ju jeni ndarë, jeni ndarë ande, Jonus, megjithatë si e shikoni sfidën sot me Senegalin? Po, Senegalin me që kam parë unë ka tërguar futbol dhe cilësor, është kualifikuar me merit, por mua do tjetë një sfidë e luftuar fort, nuk besoj që ndoqëm dhe në kronikën që të shkoj dhe të ekzekutimi penaltive. Unë jo që dua që tjetë Anglia, por mendoj që Anglia do të vazhdoj për mëtej në teqe, do të kualifikuar Anglia. Jonus, si pas mendimi tëndë në opinionin profesional nga ana e gazetarisë, çfarë botërori ka qënë kjo për ty, nga ana cilësore, flasë? Në fakt, unë kam që ndjek botërorët që ku kam qenë fëmijë për herë parë në 78-ën, kur doli Argentina, dhe futbolli duket si puna e verë, sa më i vjetër të jetë, ndoshta dhe nena duket më nostalgjik, më emrat më dhej, ndoshta në atë kohë nuk ishte gjërat e tjera për të mbushur kohën dhe me zi prisnim që të shifshim bardhezi një ndeshje futbolli, Brazilin, Italinë, e famshme, Gjermaninë. Por si vetë duket që është një kampionat i ekipeve të vogla që po shkojnë drejt nivelit e mesatar, kam parë Ekuatorin, kam parë Meksikën, Japonia, Korea, që kanë tërguar futbol në ngritje dhe nuk duhet konsideruar ndoshta aksidente eliminimi ekipeve të mëdha, sepse ekipet e mëdha si Gjermania dhe të tjerë nuk po bëjnë ndoshta hapa më përpara në futbol, po gëzon me këtë që kanë arritë. Dhe nëse ti s'bën përpara, kundërshtari do ecë para. Them që është mirë që të masivizohet futbollin dhe zhvillimi në Katar, edhe pse nëna duket pak sa i vështirë që të shohësh ndeshjet që në orën 11 apo ku dijon dhe kufizimeve të tjera dhe largësive, por gjithsesi futbolli bashkon gjitha ngjyrat, racat, kontinentet dhe për mua edhe mirë pavarësisht fjalëve që ka që zhvilluan Katar, le të bëhet edhe një herë atje. Jonus, për të mos të të marrë shumë kohë, se më duket se pas ke dalë dhe ti për stërvitje, nga pamja që shoh pas teje. Dalë për ditë në këtë stërvitje dhe kjo na bën dhe më mirë që të jemi sa më afër sportit. Po, sa më afër sportit, patjetër. Dhe një pyetje të fundit kisha, si është situata me skuadrën e Kukësit? Po, skuadra e Kukësit për 5 ditë ishte grumbulluar në Durrës në një minifarkt përgatitore. Dje ka zhvilluar një ndeshje miqësore me Drenicën, është një ekip i Superligës së Kosovës, që aktualisht është në vendin e gjatë. Rezultati ishte 0-0. Nuk është që kënaqi për çmëritë e stafit dhe të vetë lojtarëve. Ishte një pjesë e parë ku aktivizuan 11 titullarët, që besoj që do të luajnë me Teutën e Durrësit ditën e diel. Dhe në pjesën e dytë kishim aktivizimin e 11 lojtarëve të dytë, që treguan që kishin dëshirë për të lëvizur, për të luajtur me topin. Ishte një lojë mesatare, Kuksi ka zhvilluar dhe dy tjera, ka fituar me Dinamon dhe me Durrësin 2-1, por gjithsesi askush nuk është i kënaqur me këtë situatë, sepse Kuksi i mësuar ta shohim në majat e futbollit shqiptar, në elitën e futbollit shqiptar, sidomos në 10 vitet e fundit. Besojmë që edhe viti i ri do të sjellë përmirësime për mirë. Okej, Jonus, ne të falenderojmë shumë. Faleminderit shumë. Të përshëndesim. Të përshëndesim. Faleminderit për kohën. Vazhdojmë diskutimin këtu në studio, ndoqëm kronikën për Southgate, serviti edhe për 11 metërsha, duket se edhe këta anglezët kanë frikë këtu. Po se mendoj ashtu, besoj se nuk e mendoj ashtu, besoj se trajneri i Anglisë realisht nuk e mendon që do shkoj me penalti, po thjesht besoj kjo është një deklaratë për ta ulë me këmbë tokë skuadrën e tij,
që të jenë sa më shumë të motivuar edhe, edhe të ketë përqendrim maksimal gjatë ndeshjes, gjatë 90 minutit që mos shkojnë tek penaltit. Kështu e mendoj unë deklaratën e tij. Nuk mendoj që mund të jetë motivim për lojtarin fakti që ti paraprish ta ulësh në, në realitet me këmbën në tokë dhe të thuash që mund të ndodhe dhe kjo, por mendoj që i ul euforin se sa mund t'i motivosh, sepse nuk mendoj që është motivim fakti të thuash që dëgjoj se mund të shkojmë deri në 11 metër. Megjithatë, një trajner i mirë është ai që mendon edhe i paraprin edhe rrezikut, në thonjza, mund të jetë edhe vajtja deri në, në penalti. Megjithatë, mendoj që ndoshta ndonjëherë përplasja fizike, pjesa e aspektit fizik dhe e teoria e tyre mendoj që bën të mundur që ta mendojnë edhe 11 metër. Shini sistemi fizik i Senegalit mendoj që po në këtë fazë do ta mendosh patjetër se është e pashmangshme në këtë shans të fundit. Okej, okay, shkoa të qeshim pak me ngop media dhe rikthehemi në studio. Mirë se vini të dashur miqe dhe sonte në Katar 2022 me një tjetër fakt interesant për krokodilët e Amazonës. Krokodilët e kanë të pamundur të mbajnë syze dielli, aparate dëgjimi, kufje dhe vëth, pasi ata nuk kanë vesh. Do të kalojmë tani tek tema e sotshme e cila është njohjet online. Do të pyes sigurisht të ftuarit tan për eksperiencat e tyre në lidhje me këtë fenomen. Divan, juve i frekuentoni këto platformat online për njohje? Keni qelluar gjë? Unë kur kam ardhur në Shqipëri, kam folur me një gocë në Facebook dhe e ftova për kafe. Pa jo, më erdi të kafja bashkë me vllajnë, me xhaxhajnë, me burnaldës, edhe u martuam. Po sa shpejt u martuat, more, thjesht me një kafe? Ata u gerta erdhën me koburën breze dhe nuk më lanë mundësi zgjedhje, më bën një ofertë që nuk mund ta refuzoja. Edhe kështu. E duaj të ashtë nda marrë zbjet fjallë. Shpa drejtë këthimi, thana ta, normalit. Wow, e kam të pamundur të dashur miqë të mos emocionojmë kur dëgjoj këshu histori dashurie. Gjerta. Kalojmë një moment e kaqi, sepse po ma bën me shenjë qoqë do të thotë. Unë, Gjerta, nuk i përdor për të njohur femra se jam i martuar. Po për qa i përdorë? Me gjitha të i përdorë për eksperimente sociale, do thuash të si. Unë kam pasur një profil me emër femre, një bjonde goxha e kolme në foto. Marvesh. Edhe përdorja për gallat më shumë për të ngacmuar shokët në thonjza, e pranoj. Po, po. Një çkemi u thoja unë, hop, bini brenda direkt. Më kam mbaruar interneti, u thoja unë, hop, bëni në ofertën. Jam kurioze ka që çfarë emri i kishe vënë profilit? Sara. Sara po me hënë në fund, më ngjiti që fillim. E di me sa ka folloj Gerta, edhe vipa moj, personat njërë gjithandej. Po, do abit e shoj Gerta, po të të themu sa ka, sa njërës unë kam eksperimentuar. Të themu unë ty kë futbolist, kam edhu në gras të ikën mëndja, po lere se e njojmë. Po si së vje zorore. Po ti paske qenë aktorele, paske qenë fjatro. Fakaj, pse ka që i ndinjuar, cili është problemit? Gerta, ma ka futur. Wow, si? Ky ka folur dhe me mua, para se të martohesha. Qafim. I kam këtu mesajet. Kam lënë bi 5 milion lek karta telefoni. Më ka gënyer, më ka mashtruar dhe në fund më bëri blok. Ashtu, ë? Unë vrisja mendjen ku është, që bë. Nuk e dija unë që ishte kaqi me adres falco. Ervin më të gjo. Doja të të kërkoja falje për këtë gjën që të kam bërë, por gjithashtu doja të t'jepja një mësim shumë të vlefshëm. Po ikë, ikë. E morë mësimin apo jo? Jo, se ka marrë. Gjerta kastorjet pa para të themi. Thoja unë më qo roba për babajnë dhe jepja masën time. Nja pyet e të tregoj vetë. Po se kuptoj si shte vjen keqo bur. Unë ja i qagoje stime e ti nisi aty. Ua, kjo është e pa të gjuarë? Unë kam qenë student atere më kërkoj këpuc me maj për babajnë. 50.000 lekë isha. Me gjitha të ja bleva, ja nisa zonjës dhe për 5 me dit o i Gerta kam grën buk me boj këpucësh. Si buk me boj këpucësh, ore, qa po thua? Po buk o buk, e lyoja me boj këpucësh. Të me duke si qoko kreme dhe haja, qa të beja? Mirë, pak të pa buk nuk ngele. Kemi rikëtyrë sërish në studio, plët të qeshura këta quna. Ndërkohë, kemi mbritur në fund dua nga një parashikim për sfidën e sotme, pak a shumë edhe atë dhe mendimin tuaj, me qita të në thoni diçka për të mbyllur Francë-Poloni. Fix, që të mbajmë me rezultat në kokëtëne. Francë-Poloni,
2-0. Mos bëj ekspertë. 2-0 do mendoj. Po pse e thosh ne skedin vetëm se janë ndaluar? Kemi shpëtuar nga ta, Ida. Franca duket më favorite. Një rezultat? Mendoj 2-0 ose 2-1 ndoshta. Wow. Angli-Senegal? Angli-Senegal 1-0. Vetë se mendova. Ida, unë mendoj që do shkojnë penalti. Edhe unë, kam njëtë mendim e ty. Edhe unë, mendoj, po njësoj. Ne këtu kemi mbritur në fund të emisionit sot në Botëror. Faleminderit shumë Ektori Driza që ishim së bashku. Faleminderit shumë Ida Zavaljani që ishim bashkë. Ndërkohë bashkë do të shihemi sërish ditën e nesërme. Nesër në orën 10:02, ne nuk mungojmë sot në Botëror, ndërkohë për të gjithë ju që humbët emisionin e sot, mund të ndiqni në kanalin ton zyrtar në YouTube të RTS-s, edhe çdo moment pikant që atë emisioneve mund të ndiqni në rrjetet sociale Facebook, Instagram, TikTok edhe Twitter. Me mua dhe Sabina, nesër në orën 10. Por sigurisht mos harroni edhe programin ton të dyja sfidat në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar me emisionin përkase e Studio Botërori me kolegët Kristo Thoman dhe Alban Hasani dhe në fund Show i mbrëmjes Katar 2022 me Ugerta Sakon. Shihemi nesër. Mirupafshim. We are the dream.